84% e dëmit shkaktuar në arkën e shtetit, rreth 840 milion dollar, janë shkaktuar nga koncensioni dhe administrimi i pronës shtetërore. Open Data Albania ka ulumtuar në lidhje me dëmin ekonomik të shkaktuar ndaj buxhetit të shtetit për vitin 2015. Dëmi në total arrin 1 miliard dollar për vitin e shkuar. Nga këto 100.5 miliard lek dëm ekonomik është shkaktuar në fushën e shitjes dhe dhënies me qira të pasurive shtetërore dhe 5.3 miliard lek janë shkelje të tjera të disiplinës financiare. Riskun më të lartë në këtë fushë e shënon sektori energjetik dhe ai hidrokarbureve. Në harkun kohor 2012-2015, dëmi shkaktuar në sektorin e administrimit të pronës shtetërore dhe koncesioneve është rritur mbi 8 herë. Në vitin 2012, ky sektor shënonte 12.7 miliard lek dëm nga 13.5 miliard lek që ishte dëmi ekonomik total. Sektori tatim taksave dhe ai doganave janë dy fusha të tjera në të cilat është shkaktuar një dëm i lartë ekonomik ndaj buxhetit të shtetit. Këto dy sektore shënojnë një dëm prej 12.6 dhe 4.2 miliard lekësh. Dëmi në këto dy sektore ka ardhur në rritje që prej vitit 2012, por ky fenomen dihet më shumë në vitin e fundit, ku dëmi në sektorin e tatim taksave është rritur 45 herë dhe dëmi në sektorin e doganave është rritur 5 herë krahasuar me një vit më parë. Në fushën e tatimeve kjo rritje vjen edhe si pasojë ndryshimit të metodologjisë dhe aksesit për auditim. Dëmi në prokurimet publike për vitin 2015 ishte 2.6 miliard lek ose 2% e dëmit ekonomik total.